Atere, publik i dashur, i keni parasysh kur shkojmë për takime tek njerëzit, shqiptarët kanë një mënyrë fantastike të takuari dhe të komunikuari mbi gjitha. Këtë do t'ja ilustrojmë sot. Është ngjarje e marrë nga jeta reale. Vjen çifti i parë. Të gjitha. Hai. Qerasi, ke bler, qerasi. Po, se s'po vim pra? Po, se di? Ishi, edhe mund t'i nga të smojmë ne i qikë të qerasi, dhe së shtë sonë. Po, të vina ta duhet erdhën. Erdhën. Mirë se ardhë. Mirë se erdhën. Po mirë, no, jam shumë mirë, jam shumë mirë. E, njam. Milenia 16... Njam, njam, të mbyllë me burin. Milenia 16 pusë e mua. Si kalon. Ja, shiko, shiko. Njam, njam, njam. Si pagani? Ullu një këtej. Si jeni? Njam, ullu, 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 ullu. Mundëm? Po. Falem delit. Po pse? Po pse? Po pse? U hargjuat? Po që kemi erblin si? Iq mja, elban. Mi kemi që? Qa ke bënë? Iq pa mja. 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 Jo, po ka. Ma shumë, ma shumë. Si a i më tërgu ma ishe me kasaj mi ta i një që osi nuk e qenë aty. Se më skalir e farë, më vjen shumë keqë nuk bëhet. Po nuk më këtë më mire. Po të shumë. E, po mirë. Hajtë. Ku bi që kemi, s'ke qenë. Mirë, mirë, falem derit. Siga luar, sino? A shpja mirë. Siga në dhe gjithë. Qa bërë? Mirë babi shbërë. Zonat. Dhe ojë në aty, që të barangën e vjetë. Ah, erdi ky, mos i fol. Si jeni? Kalove. Albano, si jeni? Si jeni, mirë. Mirë se erdhët. Si jeni ti? Mirë se erdhët. Ha? Qa për? Mirë? Të të pusi qikë shë? Lërë e farë. Së shë? Aty, aty, aty. Supi, po si e? Mirë, mirë, hajtë. Qa ke përë dhe gjithë? Edhe kështu puna, ha? Po, po, aty një shka, qa ke përë dhe gjithë? Mirë, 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 Fandi, mos erdi uj? Jo, lëvizin këto divane, që bëllë gjurëm kër lëvizin divane. Jam të lëvizin divane. Se s'keni depozit. Një fat. Jeni, mirë. Mirë, në broma, si jeni. Si jeni, si jeni. Si kalove, si jeni. Si jeni, si jeni. Nuk një jemi, po s'ka problem. Si jeni, si jeni. Okej, nuk një jemi, po s'ka problem. Si jeni, në broma, si jeni. Jo, se fejoj, në se fejoj. U fejuam, u fejuam. Në broma, si jeni. Urdo, falimderi, falimderi. Si hajt, uri, se jo, ja, jo, se sa shusë. Me shumë shërë. Gjeni si keni qenë një, mo ju di si keni qenë një. Po më një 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 n Me shëndet dhe të gjithë mirë! O? Po! Po pëse nga firët këtë në? E po! E po! E po! Mirë pashim pashim! Mirë pashim! Mirë pashim! Mirë pashim! Mirë pashim! Mirë pashim! Mirë pashim! Nuk njifemi! Nuk njifemi! Nuk njifemi! Mirë pashim! E! Mirë pashim! Mirë pashim! Hajde ti ku shkojnë! Je që unim ku shkojnë! Mirë pashim! Mirë pashim! Mirë pashim! Zoj shumë knajsi! Mirë pashim! Po pëse mos të rinit juve? Po jo nuk rinit nese! Rinit juve për darkë! Ku ta lë këtë? Si si është? Po mi çoj. Ku ta lë këtë kopurdhën? Hajde, hajde, ju pafshi. Hajde.
s'ke nikur ju. Ke lën mjegër ti mo? Mo? Ke lën mjegër ti mo? E plind. Pishe ti se nuk të njohë. Iko dreq. Hajde, mirë pashë. Hajde, gjithë mirë.